Në burgun e sigurisë lartë në Drenovë përgjatë 3 ditëve të fundit janë konfirmuar me COVID-19, 10 dënuar, 2 prej tyre në 24 orët e fundit. ABC News ka zbuluar mënyrën se si mund të ketë hyrë virusi në këtë institucion. Burimet tregojnë se koronavirusin mund ta kenë përhapur të burgosurit e rinj, por pacienti zero është një dënuar i vjetër. Infektuari i parë në burgun e Drenovës ka rezultuar një 73 vjeçar i cili dyshohet se është infektuar nga një dënuar tjetër asimptomatik. Po të njëtat burime, thonë se i moshuari kurohej me bronkopneumoni, ndërkohë që pasi është nështruar testet, ka rezultuar pozitiv. Dërsa infektuari i dytë është djali i 73 vjeçarit, edhe ky dënuar. Ate birë ndajnë të njëjtën qeli, mëtej ata e kanë përhapur virusin dhe tek 8 të dënuarit e tjerë. ABC News vizitoi këtë burg dhe pas e masat janë shtuar. Si që duket dhe nga pamjet, tek dera punojnë zvejumate temperatura dhe më pas kalojnë në procesin e dizinfektimit. U takuam dhe me familjarët të dënuarve që solën ushqime dhe veshmbathje. Ata na treguan se bisedat e fundit që kanë bërë me të afërmit e tyre janë përmes Skype-it. Prej pandemisë, kjo është mënyra e vetme me të cilën komunikojnë me ta. Kjo grua ka bashkëshortin të dënuar, por nuk ka informacion nëse i është bërë tamponi apo jo. Isha në Skype-i, veç e kaq. Ju thaj që për masat ai është bërë tamponi? S'ma ka gjë. Pse masa janë marrë konkretisht me sapat ju? Aty nga dizinfektimi, që porta duke filluar me doreza, me maska, me dizinfektim, me temperaturën duke matur, atje pranë ku vëmë kontrolli e xhamllak të shtëpë xhamllak të ran, del polici po i që na merr materialet.